Në Austri, shkiljet e karantinës shojnë drejt dënimit me burg. Autoritetet kanë nisur të kontrollojnë banesat e personave të vendosur në karantinë, të cilët janë pozitiv në COVID-19. Gjatë inspektimeve, jo të gjithë këta persona gjenden në shtëpi. Së fundmi, rasti grua 49-vjeçare nga qyteti Klagenfurtit ka të rritur mjaft vëmendje. Vetëm disa ditë pasi gruaja kishte dalë pozitive me COVID-19, ajo shkoi në supermarket për të transferuar paratë për të hedhur një zyre postare. Nuk është ende e qartë nëse ajo po mbante një maskë apo jo. Para gjykatës, gruaja me origjinë bosnjake justifikoi shkeljen e karantinës me një rast emergjence në familjen e saj. Ajo i kishte dërguar para vajzës së saj të sëmurë. Pasoja një gjop 800 eurushe dhe 6 muaj dënimi pezulluar me burg. Sepse ajo është mbarëse e COVID-19 dhe është përgjegjëse pasi rrezikoi shëndetin e njerëzve të tjerë. Edhe supermarketi në Klagenfurt, ku gruaja shkoi, u vendos në karantinë. Sipas ekspertëve, ekziston një rrezik infektimi nëse shpenzon disa minuta në ambient të mbyllur, pra një personi me ngarkesë të lartë virale. Vendimi i gjykatës ka për qëllim sensibilizimin e njerëzve për sa i përket transmetimit të virusit. Perspektiva e përgjithshme e kësaj çështje është thelbësore, çka nënkupton që të tjerë persona të infektuar të mos bëjnë të njëjtat shkelje. Mbase nuk do të jetë vetëm një vendim individual. Disa çështje për shkeljen e karantinës janë duke pritur gjykimin në Austri, dhe të tjera vendime të ngjashme priten të jepen nga gjykata.